E kjo është shumë e rëndësishme, sepse që fitojmë e dalin part, nuk e ka askush asnjë fije dyshimi askund. Gjithë e dinë që Vetëvendosja është e para. Po të nderuar të pranishëm, jemi në një situatë pak të çuditshme, se edhe kur fiton, nuk njihesh si fitues. Pra, ne jemi bërë bashkë me Partinë Guxo, me Partinë Alternativa, me Partinë Shqiptare Demokristiane dhe kemi po ashtu kandidatë që janë pa parti, të gjithë jemi bashkë për sigurinë dhe begatinë e Kosovës, po ata të tjerët të gjithë janë bërë bashkë kundër nesh. Kjo do të thotë që nuk mjafton me i mujt 1 ka 1, as 2 ka 2, po do të me i mujt të gjithë bashkë ata. E 28 dhjetor ne keni datën, 116 e keni numrin, Lëvizja Vetëvendosje është subjekti, na e bëni një fitore edhe më të madhe për triumf vendimtar. Këtë ekonomi që e kemi rritur, ne nuk e kemi.